Dhemi ftara e mbrëma. Mbrëma aftën të ftesën. Dhemi ftara, ju tash edhe në kadrë të Betim Përditësi, besoj që e keni analizuar pak më shumë, e keni pasur edhe ndoshta edhe një verzion pak më dozuar të akt akuzës, dhe si ishin këtë akt akuzë, është e përpiluar ashtu si do duhet nga këndërshtimi juaj? Mund të them që do është një ndër akt akuzat më të mira të cilat Prokuria Speciale e Republikës Kosovës i ka hartuar në vitet e fundit, një akt akuzë e cila ka një rrëdhëshmëri logjike, është e bazuar do të thotë në dëshmi, dhe i ka prekur pothuajse pjesët kryesore që lidhen me veprat penale që kanë ndodhur do të thotë në Bansk, që lidhen kryesisht me vepra penale terroriste, kundër endit juridik dhe sigurisë dhe larës së paras. Nëse lezojmë akuzën si tërsi dhe e shojmë të thëtë veprimet që janë nërmarë në veriun e Kosovës, e shojmë gjithë këto veprimet që janë marë nga Radojqeq dhe 44 të tjere të akuzuar, i kanë bërë të thëtë kryesisht me mbështetje dhe financim indirekt nga ana e qeverisë së Serbisë, por të thëtë edhe nga një shumë më e vogël financiare që është dhënë edhe nga institucionet e Republikës Kosovës, do të thotë. Nëse shohim akt akuzën, ne shohim që kanë qenë dy burime të financimit. Burimi i financimit do të thotë të mjeteve nga buxheti i Serbisë kryesisht që janë dhënë për të ndërt, për të rregulluar si themi infrastrukturën e pjesën veriore të Kosovës, që shkon do të thotë me 10 miliona euro, por edhe të ndërt që janë dhënë do të thotë nga qeveria e Kosovës apo edhe nga komunat në veri, të cilat janë në një vlerë shumë më të vogël, por që do të thotë në një mënyrë kanë kontribuar që përmes këtyre metodave, formave të financimit, ky grup i organizuar kriminal të ketë mundësi financiare që të blejë armatimin, do të thotë të ketë mjetet logjistike për ta kryer një sulm të tillë. Shihet qartë asaj që kjo nuk ka ndodhur do të thotë brenda një periudhe të shkurtër kohore, gjithmonë si referohemi akt akuzës, do të thotë fillet e para janë qysh në fund të vitit 2018, po që kanë marrë një kthesë të themi me një hav më të madh pas vitit 2021. A ka prova të mjaftueshme, ndonë se është edhe fakti pa që vetë Radojqi që ka pranuar se ka kryer një akt të tillë, pra e ka drejtuar atë grup famkeq, pra kundër institucioneve rendit kushtetues të Kosovës? Është herë të konstatojmë, të thotë, nëse ka prova, në vërtet të thotë, nëse shumë akt akuzën, ka një numër jashtëzakonisht të madh të provave të dëshmive, ka fatmirësisht ka numër të madh të personave të bashkëpunëtorëve të cilët, të thotë, kanë dhënë deklaratat në prokurori, të dëshmitarëve, të viktimave, po të thotë, kemi edhe dëshmitarë bashkëpunues të cilët janë jashtëzakonisht të rëndësishëm, të thotë, për procesin gjyqësor. Si të qoftë, dhe të thëtë, volumi i madh i provave që është me qindra, nëse shumë akt akuzën, dhe të thëtë, dallon nga ajo që paraqitet në akt akuzë, me atë që të prezentohet në gjykatë, të mbrohet në gjykatë, në një që të thëtë të binde trupi gjykus. Të thëtë e shumë që ka provat jashtëzakonisht shumë të shumëta,